përzgjedhja e trajnerit, pastaj është stafi i tij, janë të gjitha me radhë, janë futbollistët, edhe çdo gjë ka radhën e vet, më kupton, edhe çdo gjë ka rëndësinë e vet. Unë mendoj që Kosova nuk arriti dot që të ishte dominuese në këto eliminatorë në grupin e vet. Unë mendoj që kishte një grup konkurues që për mua duhet ishte, nëse do t'i kishte gjithë të gjërat të stabilizuara, sot që po flasim, unë mendoj që do të ishte në lojë edhe për kualifikimin. Po të shohësh dhe rezultatet e sotme, që Kosova nuk lodhi për shkak të Izraelit, po. Izrael, Rumania sa po ka fituar dhe ka parakaluar edhe Zvicrën, me atë barazim që Zvicra, mos qofsha i gabuar, nga që nuk përëndi që të kërë. Po, kështu që mendoj, Kosova barazoj me Zvicrën në Kosovë, 2-2 në atë ndeshje shumë të mirë, të thoja o. Bielorusia, ajo Bielorusi që për mua hapin falsë, Kosova e ka bërë me Bielorusin dhe me Andorën, nuk është se e ka bërë hapin falsë me Rumaninë, apo me Zvicrën. Me Rumaninë ishte ajo ndeshje tensionuar që për mua duhet ta kishte mbyllur që kur u fut brenda në tunel dhe mos briste më në fushën e lojës, Kosova, për shkak të asaj gjendje që u krijuan stadium. Dhe dy hapat falës janë këto ndeshje me këto ekipet e vogla, do të thoja. Kjo përsa i përket e curis, po unë jam i mendimi që Kosova i ka pasur të gjitha mundësit që në fillim, por do të thoja unë që të gjithë kanë fituar eksperiencë gjatë gjithë sa rrugë, që nga presidenti i pari, Agim Ademi, për cili nuk ka qenë lehtë, sepse normalisht me ndrimin e jetës së ish presidentit dhe legjendës Fadil Vokri, nuk ka qenë lehtë edhe për Agim Ademin, i gjendur pa pritur në një pozicion nga sekretar federatit direkt presidenti federatës, edhe duke qenë që zgjedhjet e trajnerit janë ekskluzivitet i tij si president apo i rrethit ngushtë të cilin ai mund të ketë afër në federat, mendoj që ka kaluar këto faza në përzgjedhjen e trajnerëve, që do t'i vlejnë, uroj unë, që do t'i vlejnë në të ardhmen për të qenë më i qartë në atë se çfarë trajneri dëshiron, se si e kërkon dhe sa qasje ka ky trajner për t'ju bashkangjitur mentalitetit tonë shqiptar, futbollistëve shqiptar, dhe pasaj dalim të kanë teknike për të krijuar ekipin e ti për 23-25 futbolistësh, për të krijuar idejnë e ti të lojës apo të taktikës ti bazë. Mirë, po trajner... 4-3-2-1, 4-3-3, janë gjithë të gjëra që në ato diskutime tuaj që po ju gjoja me shumë vëmendje, shpesher morë, apo gjoja më e thjeshtë është që të meret shëmbull Shqipëria e sotme. Unë mendoj që Shqipëria, gjithë to që unë thash për para, tash më i ka ezauruar. A gjithë mirë, një... Trajner, për shkak të kohës të limituar, më duhet të kaloj të një pytje tjetër, të nga tregosh pa kësaj përket Shqipërist, cili mendoni se ishte qelësi i suksesit, duke e ditur që është kualifikimi i dytë në histori të kombëtarës shqiptare në ndonjë kampionat evropian. Po, para se të kaloj të kjo thjesht për ta mbyllur atë pjesën e Kosovës, unë do thoja që Kosova ka dhe brënda vetë të kampionatit Kosovës shumë trajner të aftë, të cilët e njofin shumë më mirë se gjithë këto trajner që të paktën kanë kaluar të Kosova, si Shaland, Gjires, apo tash më së fundi Gliha. Unë mendoj që ka shumë trajner tjerë të aftë, unë kam qënë vetë pjesë e kampionatit në Kosovë dhe shumë nga ta i kam dhe miqe dhe jemi ndeshur, unë mendoj që janë të aftë për të njohur futbolin e Kosovës dhe futbolistët e ekipit kombëtar Kosovës, dhe pse jo, nëse jepet mbështetja e durë nga federata, ata mund të bëjnë një punë shumë të mirë kush, për këtë për nga mëse i fitë. Trajner, si pasi, kush, cili trajner nga Kosova mund të marrë drejtimin e Kosovës para se të flasësh për Shqipërinë? Po të gjithë ata që trajnojnë në Superligën e Kosovës, unë mendoj që janë taftë për të drejtuar ekipin kombëtar. Një nga ta ju e keni në studio, si që është Bekimi Sufi, nëse jepet mbështetje e dur dhe gjithë bashkë e mbështesin atë në punën e ti, unë mendoj që dhe aji është i aftë të drejtoj ekipin kombëtar.